Emisioni News Night në rrjetin britanik BBC ka kushtuar një program fenomenit të emigracionit të paligjshëm nga shqiptarët drejt Britanisë së Madhe. Sipas këtij rrjeti, më shumë se 12.000 shqiptar, pjesa më e madhe tyre burra, kanë hyrë në Britaninë e Madhe me varka vitin e kaluar. Prezantuesja e emisionit shtron pyetjen se pse shqiptarët po ndërmarrin një udhëtim kaq të rrezikshëm dhe të shtrenjtë për të larguar nga vendi tyre. Gazetari këti programi Join u derdhi në Shqipëri për të dëshmuar nga afër arsyet e këtyre largimeve, ndërsa intervistoi një emigrant, i cili ishte deportuar nga Britania e Madhe me të mbërritur në këtë vend. Ne paguam nga 3500 pound secili, udhëtimi përmes detit ishte një tortur, ishte ftohtë, stohidhet mersisht e frikshme, shprehet ai, ndërsa i bën thirrje bashkombasve të vet që të mos largohen në këtë mënyrë. Gazetari BBC thekson se numri i emigrantëve që vijnë nga Shqipëria drejt Britanisë së Madhe është rritur ndjeshëm gjatë vitit kaluar dhe shqiptarët përbëjnë numrin më të madh të emigrantëve që hyjnë në Britaninë e Madhe ilegalisht me varka, duke nxitur sekretarin e brendshëm ta quajë këto një pushtim, ndërsa opozitën britanike ta akuzoi qeverinë për inkompetencë. Gazetari BBC udhëtoi drejt kuksit një zonë Shqipërisë nga ku vjen numri më i madh i emigrantëve drejt Britanisë. Ky vend është i tmerrshëm, nuk ka të ardhme këtu. Problemi kryesor janë kriminalët dhe njerëzit e korruptuar, shprehet një iri i pyetur për arsyet e largimeve nga qyteti. BBC thekson se sipas opozitës, korrupsioni është një problem shumë i madh në vend. Deputetja Jurida Tabaku shpreh se njerëzit besojnë se sistemi nuk është i ndershëm dhe meritokracia nuk ekziston në Shqipëri. Meritocracy does not exist. They don't have economic opportunities. Qytetarët nuk kanë mundësi ekonomike. Nëse lindi i varfër në Shqipëri, ju mbeteni i varfër pavarësisht faktit se sa shumë mund të punosh. Si politikan duhet ta kuptojmë se kjo ka të bëjë me korrupsionin, veçanërisht në veri të vendit. Ka të bëjë me mungesën e mundësive në vend. Agjencitë ligjzbatuese nuk funksionojnë. Gazetari BBC thekson se kishte kërkuar një intervistë me qeverinë shqiptare, por askush nuk ishte i gatshëm. Sipas BBC, shumë shqiptar besojnë se qeveria duhet të bëjë më shumë për të inkurajuar qytetarët që të mos largohen. Gazetari BBC thekson se kjo është një sfidë e madhe, sepse shumë besojnë se korrupsioni është një problem madhor në këtë vend. Largimi i shqiptarëve po i boshatis qytetet e këtij vendi dhe të gjithë palët po dalin të humbur, përveç trafikantëve të qenieve njerëzore, thekson BBC. Prezantuesja e programit News Night intervistoi ish-ministrin e jashtëm Ditmir Bushati pas reportazhit të realizuar nga gazetari britanik në Shqipëri, i pyetur nëse largimi i qytetarëve nga Shqipëria është një burim turpi për qeverinë shqiptare. Bushati thotë se ka gjithmonë një trend ku njerëzit zhvendosen nga një vend më pak i zhvilluar drejt një vendi më të zhvilluar. Nëse emigrimi është i lishëm ose i palishëm, është gjithashtu e vërtet, se vendi i origjinës është duke humbur, sepse është duke humbur njerëzit, nuk ka kthim të investimit, dhe ndërkohë qytetarët penalizohen për të mos lëvizur të lirë nga një vend tek tjetri, në këtë rast nga Shqipëria drejt Britaninë së Madhe. I pyetur se çfarë nuk shkon me Shqipërinë që njerëzit janë të gatshëm të rrezikojnë jetën për të ardhur në Britaninë e Madhe me varka, Bushati deklaron se situata aktuale nuk ndihmon që Shqipëria dhe Britania të adresojnë shkakun e këtij fenomeni, ndërsa përfituesit kryesor të kësaj situate janë trafikantët e qenieve njerëzore. Ish-ministri i jashtëm Bushati thekson se është e rëndësishme që të adresohen shkaqet dhe jo pasojat e një situate të tillë.